Jamhurinor Islam është një institucion, është një entitet tani më me një bagazh nga e kaluara, me një thesar të gjithë këtyre viteve, gjithse 16 vite të organizimit të këtij eventi të rëndësishëm dhe mendoj që e ka etabluar në mënyrën më të mirë, më të përkryer këtë ngjarje, cila është me relevancë në veçanti për popullatën rinore, për rinirë universitare dhe për intelektualet të cilët japin shpresa se edhe ne shqiptarët kemi kapacitete, kemi afinitete që të bëjmë shkencë, që të garojmë në vlera me të tjerët në rrafshin vendor, nacional, gjithkombëtar, po edhe më gjerë.